Rruga Kol Idromen në Shkodër, pjesë e zonës historike, po i rikthehet qytetarve. 17 subjekte të cilat kanë vite që veprojnë dhe kanë vite që kanë pas pjesën kryesore qendrën e kësaj rruge të po themi në shfrytëzim me bekimin edhe të Bashkisë së Shkodrës, sot Bashkia e Shkodrës ka vendosur që këtë rrugë t'ia rikthej qytetarëve dhe vizitorëve të shumtë. Një rrugë e cila ka një rëndësi të jashtëzakonshme historike dhe kulturore për Shkodrën. Në vendim të kryetarit të ri të bashkisë Bars Pahia, Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit në Shkodër dhe Policia Bashkiake kanë ndërhyrë për lirimin e hapësirave publike. Hapi parë është qenë pra pikërisht ky segment që është një ndër segmentet më të mbi populluara, pra që frekuentohet shumë nga turistë vendas dhe tuaj, është segmenti i pedonalis Kol Idromeno dhe jam i bindur që do të vazhdojmë me segmentet të gjitha segmentet tjera rrugore. Nëse bizneset do të rikthehen për të zaptuar pedonalin, çfarë do të ndodhë pra? Jam i bindur që do të përballen me forcën e ligjit. Aksioni nuk ka hasur kundërshtime nga ana e bizneseve, që prej vitesh kanë operuar në të gjithë gjatësinë e rrugës Kol Idromeno. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.